Përshëndetje artist vegjël. Përshëndetje poku. Përshëndetje xhaxhi piktori. Përshëndetje fëmijë, përshëndetje. Besoj se jeni gati, sepse është momenti për të krijuar. Poku, ti je gati? Po xhaxhi, gati jemi. Gati më xhaxhi piktori, edhe unë, edhe të gjithë fëmijët duhet të jenë gati. Shumë mirë, sepse unë për poku. Po xhaxhi, po çfarë gjërash të bukura do krijojmë sot? I padurueshëm që ke sot. Unë kam diçka shumë të veçantë, do t'a paraqesh sot. Tak. Edhe për ty poku, edhe për gjithë fëmijët. Tak fak. Tak fak. Xhaxhi piktori. Poku, unë kam një dhuratë këtu. E shikon? Një figur. E shikon dhuratën? Çfarë është ajo? Çfarë është kjo? Këtu ta shikojnë të gjithë fëmijët çfarë është. Po, unë kam bërë një kështu amballazh, të cilin do jetë puna e parë që do të fillojmë të bëjmë. Se si do bëhet një letër si kjo amballazhi? Por, përpara se të fillojmë, dua t'ju rregoj se çfarë ka brenda. Do ta hap letrën. Po ku? Çfarë është ajo? Është surprizë. Çfarë është ajo? Çfarë është ajo? Për ta ngrënë? Jo, është përpara, është DVD-ja e emisionit ton. Jan punë të zgjedhura që kemi nxjerrë ne. Wow! E shikon sa e bukur është? Po këta, do ma falësh mua. Patjetër, patjetër, dhe këtë unë do ta vendos këtu. Ta kemi. Dhe puna e parë poku, me që je i padurueshëm, është të tregoj se si e bëra unë këtë letër ambalazhi, si që shikoni këtu, që është me ngjyra. Unë do të tregoj se si e bëra. Por më parë të marrim mjetet. E të fillojmë nga puna. Për të bërë pikturën që tham, do me thënë atë letrën e ambalazhit, me cilën ne do të mbështjellim disa libra ose dhurata të ndryshme, do të na duhen një letër e bardhë, bojrat, disa bojra, unë përmarë të kuqen, verdh, jeshile, blu, gjithashtu do na duhen edhe pipat, edhe gota plastike. Me këto ne do të bëjmë këtë lloj pikture e cila është shumë e veçantë. Por më parë, do hedhim bojrat në për gota, do hedhim edhe ujë, dhe do fillojmë me pipë, ta frymë brënda me kujdes, e cila do filloj të fryhet, do kryo fluska, si që bënë ato fluskët e sapunit, po kështu do kryo dhe do vendosim letrën si për fluskave, e do kryojnë disa format të veçanta. Atere, unë po filloj të pregatis bojen. Edhe në bojen. Kështu. Në gota do të hedhim edhe uj. Paka shumë deri të gjysma e gotës. E do fillojmë të përzijem mirë njëra me tjetër, në bojën, me ujin. Tani që kemi përgatitur të katër ngjyrat, të kuqen, blun, të verdhën, jeshilen, do marrim një pip, në këtë lloj mënyre duke fryrë, do kryon fluskat dhe do vendosim letrën sipër. Po kështu do veprojmë gjithë ngjyrat dhe do ta vendosim gjithë ngjyra ngjyra do bëhen të tilla sipër. Po kështu do të vazhdojmë me të gjitha ngjyrat, edhe me blu.
Kjo ishte e fmijë të dashur, me këtë mënyrë mund të provoni dhe ju dhe ngjyrat do të caktoni ju cilat janë. Gjithë ngjyrat që dëshironi. Unë përdor ato 4 ngjyra, ju mund të përdorni edhe ngjyra të tjera. Po ku si duket? Shumë interesante. Shumë e bukur, më duket. Tak fak stiki Daddy Victory. Po, ashtu është, poku, po tani unë do bëj diçka tjetër shumë të veçantë. Çfarë? Tani unë do bëj një figurë me karton. Një figurë me karton. Po, një figurë me karton, e cila është shumë e veçantë. Po më parë, Daddy Victory. Urdhro. Po nuk e kuptoj. Çfarë ka të veçantë kjo figura me karton? Poku, e veçantë është ajo që shikosh tani. Do ma lesh që të marr mjetet e punës. Të shikoj. Ashtu. Ti po marr mjetet e punës e do filloj. Edhe veçantën do ta shikosh kur të mbaroj. Po. Atëherë marrim mjetet. Na duhet një copë karton, bojrat, një penel, një gjitëse, gërshërën dhe lapustilin. Atëherë të fillojmë me njërë nga puna. Sepse, në fillimisht, për të kryer një figurë, do ta fillojmë ta vizatojmë më parë në karton, pastaj do ta presim, do të shtojmë disa gjëra të vogla që do të shikoni gjatë kohës dhe unë në fund do ta ngjyros. Pastaj, aty është ajo gjë e veçantë e kësaj figure, e cila është surprizë për në fund. Po filloj të bëj vizatimin më parë në copën e kartonit që kemi. Atëherë, fillojmë. Bëjmë kokën. Dhe shto kemi edhe duart. Bëjmë edhe duart. E figurës. Vazhdojmë me trupin. E me ke këmbët. Tu do jenë forma e kodëve. Kemi këtu. Tani që bëjmë vizatim, do ta presim me gërshërë të gjithë figurën. Tani që kemi prerë në këtë lloj forme figurën e njeriut, me një nga copët e kartonit që kemi këtu, do ta vendosim këtu dhe do të bëjmë formën e kapeles. Për shembull, ai po mban një kapele në kokë. Kjo se dëshëroni mund bëni lloje tjetër të kapel. Do duke pasur formën këtu. Ta zem. Sepse është masia e kokës, këtu e forme. Ju mund bëni për shembull edhe kapele republike. Mund të jetë në këtë lloj forme. Gjithashtu, këtu ku është pjesa e trupit, mund të vendosim me që kemi qafën këtu. Është pjesa e qafës, që është kjo. Bëhet me ark dhe mund të ketë veshur edhe një këmish. Këmishë që bashku me një kolare. Këto do t'i presim e do t'i ngjyrosim dhe do t'i ngjisim si për figurës. Vazhdojmë të presim formën e kapeles. Tani që kemi prerë edhe këto figurët e vogla, do me thënë kapelet, jakën e këmishës, do t'i vendosim këtu. Në këto dhe forma. Një këtu, edhe kapelet tjetër do jetë këtu. Ose, mund të vendosim kapelen tjetër. Do këtë të dëshëroni. Mund të jenë këto. Atëherë, do fillojmë të ngjisim. Marrim ngjitësin. Thank you.
Tani që u tha figura, me la pustil, do të bëjmë vizatimin e portretit. Do të bëjmë edhe pjesën të të. Që kemi flokët, pjesën këtë për para. Na, të bëjmë këto. Këndën, gojën. Të bëjmë edhe sytë. Gjithashtu dhe bëjmë një vizatim të kapele, sepse kapelja ka e disa harti si që vjen. Edhe pjesën e gishtave një me këtu edhe këtu. Ja të tukët më mirë. Gjithashtu unë të mishës do t'i bëjt disa viza, cilat mund t'i në gjyri e shile. Këto mund t'i bëjt edhe me lapustil, jo se dëshërone. Disa vizat holla. Ose mund përdojnë një lapustilin, ta keni më kolaj. Gjyrën e shile dhe vazhdojmë kështu. Tani që bëmë edhe vizatimin, do marrim figurën dhe do ta palosim në këtë lloj mënyre. Këtu ku është mesi, do të paloset kështu. Gjithashtu edhe në pjesë ku janë gjunjët këtu në mes. Do të bëjmë një palosje të tjetë. Ja kështu. Edhe pjesë sipër. Ja kështu. Dhe do ta ulim këtu. Një figurë që përqendron. Besoj se u pëlqen fëmi. E shikoni? Ja. Në mund tjetë paloset mirë. Këmbët. Shikoni? Ja. Në që lloj palosi e tjilë. Edhe e vendosim. Po këshu mund t'i vendosni në tavolinë të tuaj, aty ku bëni mësimet. Mund të kryoni figurët të ndryshme. Për shëmbull, a i është një fëmi i ullur. Mund të kryoni një alpinist, i cili mund të bajt nga një dorë vetëm, edhe që i varu poshtë. Mund të bëni një gjimnast, mund të bëni një pokshute e majmunin. Apo jo poku, të pëlqeu, kjo që bëra? Desi Viktori, kishe shumë të drejtë. Jo, se mëte që do bëshë, që do ta bëshë, e që? A, e kisha gabim. Kishe shumë të drejt, kishe shumë e veçantë. Shumë i qufnaqe. Me sigurinë dhe fëmijëve dhe të këtë pëlqyer. Pa tjetër, gjithë fëmijët të këtë pëlqyer. Po kjo që të bëj tani, është akoma më veçantë. Më poreshur, poreshtar. Brashur, poreshtar. Tani më të bëj një pikturë në tavë. Qëfar? Po, një pikturë në tavë. Tavë me speca kam dëgjuar. Tavë me pesh kam dëgjuar. Po pikturë në tavë që të piqet në furë nuk kam dëgjuar. Po ku, unë nuk thash do piqet në furë. Po qëfar? Do bëj një pikturë me tavë. Do me thënë, do bëj një merimang e cila dojë të folen e saj. Që ka ato? Qa që? Ato që ka këshu merimang ato fije të atje. Do të pjekim? Jo. Do të pikturojmë thash. Pra ndaj, po ku? Ka shiko. Unë po marrë mjetët në mjetë. Me gjitha të, qëfar thua ti i bën të bukura? Për të bërë merimangën, në folen e saj, na duhen këto mjetë. Na duhet së pare disa letra, një letra e zezë, një me njërë, një e bardë. Gjithashtu, na duhet edhe një tip tabakaje, tave, më mirë do themi. Kjo është plastike, ta vendosim edhe këto. Do na duhet gërshëra. Në nga duhet një zarë, sepse me zarën do të kryojmë. Lapustil, njitëse dhe bojtë bardhë. Këto janë mjetet që nga duhet, fillimisht. Atere, do fillojmë
së pari me letrën e zezë. Atëherë siç kemi tabakan me letrën e zezë poshtë, do marrim bojën e bardhë dhe do të bëjmë një si rreth me bojën. Në këtë lloj forme. Do marrim zarin dhe do ta vendosim në mes dhe do fillojmë dhe do kryojmë gjerat atila. Duke lëvizur zarin në gjithë si përfaqen e letrës, kjo do të na japi, do të kryoj duke si kur është foleja mirë mangës. Në qëndër është foleja. Ja, kështu. Tani jemi gati. E ekim zarin. Gjithashtu edhe letrën. E ekim me kujdes. Nga brenda. E vendosim këtu. Dhe do të vizatojmë meri mangën. Do të largojmë pak. E do thahet kjo një kosisht. E do të vizatojmë një meri mangë. Tani, me lapustilin do të vendosim këtu në qëndër. Do të bëjmë një meri mangë. Tjetë mënyra më e thjeshtë për të reguar se si do të bëjmë një meri mangë, mënyra më e thjeshtë është do bëni disa si ajo që bëm shpërthimin me këtë lloj mënyre. Në me maja kështu. Një me këtu. Do në djeri e një krak në dej. Në si këmbët e meri mangës. Dhe nga karo tjetër. Dhe ashtu. Dhe, një letër të bardhë, do të vizatojmë sytë. Dy rath nga një pikë në mes janë sytë. Gjithashtu do të bëjmë edhe pjesën e gojës me një mangës. Do të vendos disa dhëmbë shumë. Tjetë pak si e frikshme me një manga. Tani që kemi gati, do filloj të apres me gërshër. Tani që kemi prerë, do marim gjithësën dhe do të ngjisim pjesën e gojës këtu, ta lyve mirë, njësim këtu, dhe këtu, njësim këtu poshtë. Kemi një meri mangë, pak të frikshme kështu, të madhe. Marim tjetën syrin, dhe vendosim atë këtu. Dhe syrin tjetër, dhe do të luem të gjithë si përfaqen, duke marrë edhe letrën të kemi, ta vendosim këtu, ta luem mirë të gjithë si përfaqen e meri mangës, me gjithëse, kështu, sepse do të ngjisim në mes të foles, duke ka rjetën që është qendra e saj. Dhe vendosim këtu në mes. Ja, kjo ishte. Ja dhe pikturën e përfunduam, atë me tavlë, me thënë, me meri mangë në folenë e saj. Në poku si duket? Poku, që shikon të datë, meri mangë? Meri mangë në kam këtu. Gjaxi, shumë interesante, gjaxi më duk, shumë interesante. Prandaj të thash, shumë interesante, do të shikosh kur ta përfundoj, se ti nëzitohesh, jo të pjekur, jo ashtu, jo kështu, e shikon? Më pëlqen shumë, gjaxi. Të pëlqyer shumë. Më thua. Jo, besoj ka pëlqyer shumë të gjithë fëmijëve, të shpresoj dhe ata do ta bëjnë në shtëpitë e tyre, por po, me që të pëlqeu, po, duhet më thua çfarë mësove sot. Ja, të them unë, po, sot mësuam si të bëj
një figur kartoni që qëndron ullur. Po, një. Si të bëjmë një piktur të pjekur në tabaka? Jo, për të skuqur. Të pjekur. Po, ku e për pjekur? Dhe një tjetër me fnuc ka boje. Bravo. Bukur i thash. Jo, shumë bukur i the, po me atë të pjekur në knaqe. Po, bërë e shaka, mu gjatë. E pa, ashtu, pra, thuj, bërë e shaka. Mirë, tani duhet më thuash. Ti marrë me ratë të gjitha punët. Si e bëra unë pikturën me fluska boje? Atë që bëmë balajin, që vendosëm dividin? Shumë bukur, atëre, pikturën me fluska boje e bëmë një minutë që gjithë piktori. Ja po presë. Tak, fak, ktheu pak. Bravo, Poku, shumë mirë. Tani, unë duat më thua, se si e bëra unë njëri unë prej kartoni i cili është ullur aty këtë tavolina jo. Shumë bukur, njëri unë të ullur, do me thënë njëri unë prej karton të ullur e bërë. Si e bërë? Shpiti do? Shpiti. Tak, fa, kjo, pa. Bravo, Poku, shumë mirë. Tani duat në thuar se si e bëra unë atë tavën e pjekur me merimangën? Merimangën, e pra, si e bëmë, e bëmë një minutë. Në folën e saj, do me thëmë. Po. Jo të pjekur. Jo. Ashtë. Pak, pak, theu pak. Shumë mirë, Poku. Bravo, ishe shumë i vëmëndshëm. Bravo, ishe shumë i vëmëndshëm. Poku, po kështu kanë qenë të vëmëndshëm të gjithë fëmijët. Dhe u mendoj se tani erdhi momenti për të treguar të gjithë punimet që nga kanë dërguar ata në emisionin tonë. Është koha për rubrikën Artisti Vogël Tak Fak. Me zi po prisja, gjati piktori. Shumë mirë. E di pse, sepse ato letra mua më lidhin me të gjithë fëmijët në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni. Dhe me zi po pres, duhet të kem kontakte me letra, me telefonata. Ju përshëndes të gjithve. Bravo, Poku. Ola shumë. S'pysh pun, shumë mirë bërë, sepse të gjithë fëmijët kanë dërguar dhe letra edhe për ty. Të urojnë të gjithë, duan shumë e të pusin fort. E parandjeja unë që kanë dërguar letra për mua. Atëherë, të fillojmë pa humbur kohë. Shumë faleminderit të gjithë fëmijët për punimin që kanë dërguar në rubrikën tonë Artisti Vogël Tak Fak. Dhe unë nuk po vanohem dhe po fillojmë një herë. Punimet e para i ka dërguar Jorin Kotepano, është 6 vjeç, nga Tirana. Ai ka vizatuar këtu Gjergje Lezalin. Edhe ka ngjyra shumë të bukura, të cilat më pëlqejnë shumë. Shikoj po ku sa bukur. 6 vjeç dhe sa fantazi. Bravo, bravo. Po. Të lumt. Edhe kjo puna tjetër me makinën që ecën, sa ngjyra të bukura ka. Më pëlqen sepse ka shumë ngjyra të bukura. Po, unë do të vazhdoj me punimin sepse kemi shumë punime nga shumë fëmijë nga gjithë Shqipëria. Me Isi Nuredinin, cili është nga Durrësi. Shikoj po ku ai ka për Pinokun. Sa bukur. Të lumt. Edhe i pëlqen shumë pikturën me penel, me bojra ujë dhe me tempera. Ja, këtu ka bërë për shumë fishekzarët. Na, shiko? Sa bukur, sa më pëlqen mua fishekzarët ti hep. Edhe Ylberin që ka bërë këtu. Si sa njëra të bukura ka përdorë. Shumë. Bravo, Isi, këshu vazhdo të punosh. Tani unë po vazhdojnë një fëmi tjetër, i cili është nga Pogradeci, Marinela Dimitri. E ka dërguar, po do t'i shikojmë se ka dërguar shumë punime. Ajo edhe ka bërë gjithë ato që ne kemi bërë në emisionin tonë. Po t'i shikosh Poku, ka bërë dhe atë metodën 33. Po. Ka qenë shumë e vëmëndshme dhe ka bërë. Po Malin me Borë ka bërë. Malin me Borë do t'a shikoj tani. Se të gjithë e kanë dërguar Malin me Borë. Të gjithë e kanë dërguar, po Marinela ka bërë atë figurën e njeriu me sytë që lëvizin. Ka bërë atë sa bukur e ka vizatuar.
Mari me borë e ka këtu. Po shumë bukur. E shikon Mari me të borë? E shikon. Ashtu. Dashun. Po gjithashtu ka bërë edhe peizazhin nga ania kozmike me planetat. Sa bukur e ka bërë. Shumë bukur. Shumë bukur. Bravo. Shumë suksese. Kështu të vazhdosh punosh. Ja, ka bërë dhe me hije këtu. Se sa bukur. Bravo. I uroj suksese të mëtejshme. Tani, si që kemi këtu këto, sepse që nga Pogradeci, kemi nga Pogradeci edhe një fëmi tjetër, i cili nga ka dërguar këto punime, e quhet Endri Liçkollari. Dhe punimet e ti, unë do t'i hap tani, do t'i shikoni me radhë gjithë ju, sa bukur i ka bërë. Po ku? Po, u mërzit e ti? Jo, unë po shikoj, më pëlqejnë shumë. Janë fëmijë shumë Endri, të talentuar. Të gjitha të talentuar. Po. Sepse Endri, punimet e tija që ka dërguar, është bajsh me ajtankën e motra. Shikoni ka ndarë të dy këtu. To i ka ajtanka, cila është 6 vjeç. Kësa një gjëtë bura ka përdorë. Edhe mali me të borë që ke me rakti poku, këtu e ke. Por, aji është 13 vjeç Endri. Edhe ka bërë. Jo, është më i madh dhe i ka shumë bukur dhe shumë i kujdesshëm. Më pëlqen që ka bërë këtë si kordinë drejt e qartë. Edhe është shumë i kujdesshëm në vzatimet e tij. Sa bukur i ka? Bravo. Pas ka bërë dhe mi gjenin. Sa bukur e ka bërë. Edhe personazhet e filma vizatimor. Është shumë i talentuar dhe uroj suksese të mëtejshme. Bravo, bravo, të lum. Ju lum të dive. Por un kam edhe një djalë tjetër përsëri nga Pogradeci. I ka dërguar disa punime, shumë të bukura, Armando Leka, i cili nga ka dërguar poku edhe një letër. Për mua, me siguri. Për të dy. Për të dy. Armando, Armando ka Pogradeci, është e djarë që patëm të reguar ne punimit i po. Ati dërguar mësusja ti, në banëmënd. Po, e më kërë. Edhe Armando nga falenderon shumë, edhe për surprizën që i bëri mësusja me punimet që i vuri dhe punimet që i tërguar mësusja nga thotë këtu në letër, po? Ishin ato që i kështë bërë në klasë. Dhe Armando, sot a tërgojt disa punime nga ato që i ka bërë në shtëpi duke më bështetën në emisionin tonë. Shumë e vëmëndshëm dhe i pëlqen shumë emisionin jonë. Po ku shi sa punime ka tërguar. Shumë të bukra. Këto, sepse shumë i talentuar. Këtu kemi dhe me sytë, televizin. Gjithashtu ka bërë edhe me rufe po, natën, t'i kemi bërë ne, qytetin. Po. Shumë bukur. Të lumë, të lumë. Armando, të uroj suksese. Sukses. Dhe do t'akojemi sa më shpejt. Ti vendosim të këto punime të këtu. Shumë të dhe di piktori do t'akojemi, po po dhjumë. Pa tjetër. Tani, Samuel Zmaka nga Vora, nga ka dërguar disa punime, i cili ka palosur, që unë i kam thënë dhe tjetër, mos i palosi, dhe, si që shikoni, kjo të regon që a i punon shumë. Të lumë! Punon shumë. Shumë bukur. I përqin, shikon tu, ja, personajët dhe filmave vizatimor, i përqin dhe pejsajët, i përqin aty raket, bravo, Samuel, vetëm mos i të regon një zarfë ka i të vogël, bë një zarfë më të mafë, sepse gjunafë, njën punime, je lodur për t'i bërë. Unë i kam tu me kujdes gjitha i mbaj. Gjitha shumë të ashtë do vazhdemi një nga bureli, një fëmi, Burim Selita. Në cili ka tërguar e punimet e ti këtu, i kam shtjelur me shumë kujdes, si që shikoni, që mos të prishen, ka bërë një pejsaj të mrekullueshëm. Njëriun e borës që kemi bërë dhe ne për tërguar dritën dhe hijen. Dhe ka shumë bukur. Gjithashtu, edhe pejsajë me elefantin që ke bërë me hijen, që reflekton të në lumë. Po ku, a ishë një fans i emisionit tonë. Si që shikon, gjithë punimin që ka dërguar janë të gjitha nga emisionit jonë. Fa, të përshëndes, ja. Paku! Si edhe bukur. Të pusë, fart. Si sa bukur ka bërë hënën në detë, duke më bështetur në pejsajë që pa të më bërë ne me karbon, nadës, si bje, hija. Ja, të gjitha këto janë punimet që i kam mbështetur në emisionin tonë. Burim, të uroj suksese dhe besoj do bësh një piktor i madh. Bravo, të lumt. Deri sa e thot gjatë piktori, me siguri do të bësh piktor i madh. Pa tjetër do bëhet. Ti heqim dhe këto me kujdes.
Atëherë po vazhdojmë me disa punime, të cilat i ka kryer Murat Xheleshi, i cili është nga Bulqiza. Na ka dërguar këto punime këtu. Bravo. Shumë bukur. Më pëlqen portreti që ka bërë, ka bërë një portret me hije shumë bukur. Shiko? E shikon po ku? E shikoj gati. Edhe më pëlqen shumë. Më pëlqen ka shumë të vizatoj me laps. Të sa bukur, ka bërë dhe një elefant tu që po kërcen po ku. E mba më atë ke pyll dhe elefantin, atë shokun tatë tje kishe. Ja i ka bërë gjitha dhe i pull. Shof që punimet i pas ka shumë e laps. Më pëlqen shumë portreti. E ke bërë shumë bukur, bravo. Në qofë se është autoportreti jotë, bravo. Shumë bukur. Ka shumë punimet bukura. I kam këtu, unë vazhdova me tjetrin një Emanuel Tushën nga Vora, i cili... Po ku? Por të ra. Shiko si ka bërë, Murati ka bërë këtu me pjatë. Si shpa ta bërë unë atë parashutën të ndë? Po. A i ka bërë një personaj tjetër këtu. Ja. Emanuel, bravo, se ka bërë dhe kolaj është tu. Shiko sa bukur i ka bërë? Shumë bukur. Edhe ka përdorë njyra shumë bukura. Ne kemi përdorë njyra të tjera, a i ka përdorë njyra që dëshëron në i. Ate që them gjithmonë, fëmi, mund të përdorëni qëfar njyra së dëshëroni. Ato që donë ju vetë. Ja. Ka bërë dhe kostume popullore, ka bërë dhe shtëpinë këtu, ka bërë shumë gjëra. Gjithashtu ka bërë dhe një për emisionin tonë. E qikon po, ka shkruetur artist tak fakt. Shumë bukur. Ja. Të lumt. Emanuel të lumt. Dhe por qa fol fort. Pa tjetër po ku. Ti vendosim edhe punimet këtu të Emanuelit, sepse kemi shumë punime, pra ndaj. Joana Alamani nga Tirana. Po, ku shiko sa bukur ka bërë. Po. E shikon? E shpisaj që kemi bërë nga Nia Kozmike me letrën e varakut. Po, ku? Po. Këto i ka dërguar Juesa Ilias. Nga? Dhe 7 vjeç nga Tirana. Nga Tirana. Po, edhe i pëlqinje shumë pikturoj vajza dhe lule. Edhe me ngjyra shumë të bukur. Abiles, këtu ka përdorë edhe këtë metodën si me sprej ka përdorë. Dhe shumë e veçanta ajo. Shumë e veçanta. Urojmë suksese, vazhdojmë me një fëmijë tjetër, i cili është nga Tetova, Arnela Shabani. Ma në fund! Ma në fund, e? Dolem nga kufit e Shqipërisë, ma në fund! Po, shiko. Po. Arnela ka bërë atë pikturën që bëmë ne me fije në perë, që bëmë atë fije në atë në gjyrosë me shikonë këtu. Shumë e bukur. Që sa bukur e ka bërë? Të lumë, të përqafoj fort, po. Edhe atë me zidza shikonë që kemi bërë në këtu. Shikonë sa bukur të ti. Shumë bukur. Unë do ju të regojt gjithë punime, si ka dërguar nga Tetova. Ja, këtu ka bërë dhe kazane magjistares. E ka përdorë. Në loj, gjerë është ka vendosur. Edhe më pëlqen shumë, sepse ka bërë diçka të vetën. Është komplet ndryshe nga ajo që kemi bërë ne. E kalon fantazinë e lirë që të krijojë diçka vetë. Prandaj i them bravo. Bravo, të thotë edhe poku. Ja. Tu për shkakun ka bërë një dinosaur poku. Sa bukur e ka bërë dinosaurin? E shikon? Edhe lviz, edhe koka e dinosaurit. Si sa ngjyra të bukura ka bërë. Duke përdorur atë metodën me të palosur. Sepse krijon çuditëra kjo lloj pikture. Po ku? Po. E shikon të? E mban në të pikturë? Wow! Ajo që bërë unë me sapun, me pastele nga poshtë? Po, që a di. Shikon sa bukur e ka bërë? Shumë bukur. Edhe kolajin këtë me pëmën, që bëmë një degët e pëmën, si njitëm, e shikon? E shikon. Ta shikon shmija. Sepse ti akoma s'ma ke sjellë pikturën. Gjagji, mos i ngjiri se kretë të tonë. Ja, po, Arnela në e dërgoj nga Makedonia, nga Tetova në e dërgoj punimet. Edhe unë një uroj suksese. Edhe unë do bëjmë piktori madhë, gjagji. Jo, unë kam qefi kur të vi Arnela në Tiranë të takojemi. Po ku? Po. Kur të vi nga Tetova? Po. Sepse shumë e talentuar. Tani, do të vazhdoj me Kesi Kardriaj nga Tirana. Edhe i nga ka dërguar shumë punime.
edhe një pjesë e mirë janë të emisionit tonë. Ja, shiko si lëvizin sytë. I ka pëlqyer shumë fëmijëve kjo pikturë. Po, po, po. Kesi ka dërguar edhe pikturën tjetër, po ku? Atë që bëm ne. Që bëra me blu, me boqielli, me zezë e ka bërë me kuqe. Po, po, po. Shikon? I ka shumë shumë bukur. I ka shumë të bukur. Të gjitha peisazhet i ka dërguar këtu. Edhe me deti, pëlqeka deti shumë. Kesi turi suksese. Të përqafon poku. Të përqafon poku. Të përqafon poku. Sepse ka punimet shumë të mira. Poku e ka dërguar dhe një letër. Tani poku po vazhdoj me një fëmijë tjetër me Boris Tiranën, i cili është nga Elbasani. Edhe ka dërguar disa punime. Ka bërë peshkun. Siç kemi dhe ne peshkun atje. Mban mend poku? Po, po, po. Ka bërë gjithashtu edhe peisazhin me akuarel që kemi bërë në fillim fare. Pa? Vetëm që Boris e ka bërë me bora lapsi. Të gjithë fëmijët e ka dërguar këtë dikush e ka bërë dhe me lapustila. Ose me akuarel shumica, sepse unë me akuarel e bëra. Ndërsa Boris e ka bërë këtë me bora lapsi. Bravo! Bravo, shumë bukur! Edhe anijen e ka bërë. Edhe malet me të borë poku, këtu i kemi. Shumë bukur! Se pasaj më thua... Të përqafoj poku! Tani mbaruam edhe me Borisin, edhe kemi përsëri nga Elbasani, kemi edhe një fëmijë tjetër. Sa shumë gjati pas kanë ardhur. Këto i ka dërguar Krisi Dragoti nga Elbasani. Ja, tu ka bërë delfinin në e. Si sa bukur e ka bërë, sa ngjyrat bukur. Me bërë e lapsi, biles ka vënë edhe pastele. Si sa bukur i ka? Shumë, shumë bukur. Edhe malet me të borë. Sepse i pëlqen shumë pokut. Thot poku gjithmonë malet me dëbor, thot poku. I kam bërë fëmijë, thot. Gjaxhi. Urdhëro poku. Sepse themun që më pëlqen shumë se të gjithë fëmijët në pikturat e tyre kanë bërë dhe malin me dëbor. Me siguri që ju ka pëlqyer shumë. I ka pëlqyer shumë. Po. Prandaj ne e kanë dërguar të gjithë. Sepse shumë e veçantë. Unë tani po vazhdoj edhe me një fëmijë tjetër, poku, i cili është nga Prenjasi. Fiorella Toshi. Dhe ka dërguar punimet e saj, që kam këtu. Shikosh, poku, dhe është i vajzë shumë e talentuar. Edhe emisionin ton e ndjek shumë, sepse ka bërë të gjitha punimet që kemi bërë dhe ne. Ja, kolazhin që bëm ne pemën me lulje pranverore, mban mend? Pa, pa. Si sa bukur e ka bërë. Ja dhe atë me fijen e leshit që bëm ne që ngjyrosëm. Edhe zanën që fluturon. Po. E shikon poku? I shikon. Të gjitha i ka bërë. Shumë të bukur ai. Shumë të bukur e ka bërë. Të përqafoj poku. Fiorella, të urojmë suksese. Suksese të thot poku. Bravo poku, u po vendos përsëri në zarf poku të gjitha që mos i ngatrojmë punimet e fëmijëve. Secili të ketë punën e tij. Në zarfin e tij sepse u poku mendoj të organizoj një ekspozitë me të gjithë punimet e fëmijëve. Po. Si thua? Jam dakord. Je dakord? Dakord jam. Ne dal nga dal do të organizojmë ata. Tani, do vazhdojmë me një fëmijë tjetër. Ne ka dërguar disa putime. Claudia Hamati, nga Prenja si dhe kjo. Me gjithë Rogesa Bogdanin, shoqin e saj. Si duket, janë të dyja. Punë nga sa mbaj mend, që Claudia na ka dërguar dhe tjetër punime. Edhe kjo është era dytë. Edhe i kanë dërguar të dyja shoqet si duket bashkë punimet e tyre në emisionin tonë. Shiko sa bukur e ka. Shumë, shumë bukur. Shumë bukur. Vetëm... Ta përqafoj poku. Poku? Ndro. Ta përqafoj sepse punimet që shikoj unë këtu janë shumë, shumë të bukura. Janë bërë. Sidomos kjo me detin... Fort, poku! Kjo që keni bërë këtu, me fundin e detit, është shumë shumë e bukur. Vetë unë po kërkoj diçka të shoh se kush nga ju të dyja e ka bërë. Sepse nuk keni vënë emrin. Në zarf më keni dërguar dy emra, ndërsa këtu në letra nuk e keni emrin të shkruar poshtë. Si shumica e fëmijëve që shkruajnë emrin. Si gjithë piktorët kur bën një pikturë, shkruajnë edhe emrin poshtë. Prandaj edhe ju mos harroni. Biles fëmijë të dashur do dëshiroj të thoja që bashkë me adresën, numrin e telefonit edhe punimet, dua të vendosi edhe një fotografi tuaj.
do të dërgoni edhe një fotografi. Sepse do të nxjerrim së bashku me fotografinë edhe punimet e tuaja. Si thua po ku? Gjaxhi. Po. Po ata fëmijë që deri tani kanë dërguar shumë punime, si do ta dërgojnë fotografinë? Si do ta dërgojnë? Me emrin mbrapa. Po patjetër. Fotografi. Po shumë nga ata fëmijë. Po. Ka filluar të dërgojnë për së dyti. Po shumë, që ata dërgojnë, sepse ata të dërgojnë përsëri punimet të reja dhe bashkë punimet të vendosin edhe fotografin. Gjithashtu edhe telefonin mos e haroni, sepse ne do t'ju marrim telefon. Alo, alo, do flasish me mua. Unë Klodias edhe Rogjesës i uroj suksese, sepse janë punime shumë bukura. Dhe po vazhdoj me një fëmijë tjetër. Tani sa poku, shumë, sa kemi shumë, shumë, kemi shumë. Ornella Kitaj nga Elbasani. Edhe Ornella dhe që vajtë shumë e kujdeshme, sa bukur i ka bërë. I ka bërë punimit, i ka vendosur në qese që mos prishen. Prandaj, edhe unë kam shumë kujdes për punimet. Shikon po ku? Ka bërë edhe këtë djalin, sa bukur i ka bërë djalin. Ti lvizin sytë. Shumë bukur. E më pëlqen sepse i ka bërë. Po ku shiko këtu? I ka rënë dhe dhëmbët. E shikon sa bukur. A shumë e veçantë, e ka bërë ndryshe nga unë. Atë që kërkoj gjithmonë nga ju fëmijë që të bëni diçka të veçantë. Ashtu si e ndjeni ju vetë. Bravo! Ja, gjithë punimet që ka bërë, shiktu, ka bërë shpinë, e ka bërë me dru, ka në gjithur nga to, kruacet e dhëmve. Dhe sa bukur e ka bërë. Është paka shumë variante që kemi bërë në atje, që kemi shpinë e livatë që është ditën edhe natën. Ju uroj suksese. Suksese! Shumë bukur. Unë do të vendosë përsëri. Sa gjanë që ju kam! A, shtu po, ku. Të kam gjanë shumë. Këtu, edhe të vendosim përsëri në zarf, të mos t'i ngatrojnë. Po ku përsëri nga Elbasani, Sara Kazazi, dhe që i vajzë tjetër, ka dërguar punimet në misionin tonë, shiko? Ja. Tu pas ka bërë dhe hënën, edhe djelin, edhe pas ka bërë me shkilkim, të shkilkjen. Ja. Edhe funde e detit me peshkun. Po. Shumë bukur. Shumë bukur. Bravo. Të përqafoj, poku. Sara, të urojmë suksese. Të kam gjanë. Dhe vazhdojmë për sëri nga Elbasani, Edna Përrenjasi. Edhe punimet e saj, i kemi këtu. Sabur, Edna i ka mbështetur të gjitha punimet i ka vënë në qese brënda, si sabur. Që të ruen, më kemi këtu, ja. Sabur, të vendosu. Ja, të shikoni punë. E ka punuar me lapustila, ka bërë shumë bukur. Ka vënë dy punime këtu. Ka bërë dhe këto tjera. Biles Edna nga ka dërguar edhe një letër e cila shumë e gjatë, sepse ka bërë paka shumë si tregim. Ka bërë si rrenën e vogël. E ka bërë si liber, nga ka dërguar ne. Shikon po ku? Po, shikon. Edna shumë e talentuar. Jo vetëm piktur, po edhe nësh si shkrimtare, mendoj. Do bëjt një shkrimtare shumë e mirë, po dojnë të dyja bashkë, edhe shkrimtare, edhe piktore. Do gjithë libra që do shkrua ajo, do t'i bëj ilustrimet vetë, besoj, kur të rritet. Sepse shkruaj këtu... Të përqafoj, poku! Të kam gjanë! Si sa bukur i ka. Bravo! Shumë bukur! Bravo, bravo! Edna, të uroj suksese, të më tejshme. Poku? Zdro! Unë mendoj tani të mbyllim për sot rubrikën artisti vogël tak fak. Si thua? Qedi! Po, po, po. Kej të drejt. Ti drejtohem pak fëmijëve. Pa tjetër, dhe do është gjithë. Edhe ti mund të jesh pjesë e kësaj rubrike dhe konkursit tonë. Pse jo, edhe fitues. Për këtë, mjafton të dërgosh punimet e tua në adresën postare të emisionit. Ose ti dorëzosh në çdo dyqan Tring në Shqipëri, në Kosovë dhe Maqedoni. Edhe kudo ku ka Shqiptar. Ku ka Shqiptar. Sepse Shqiptar ka në të gjithë botën. Në të gjithë botën. Edhe ne i presim. Po ku? Çfarë mendon do bëjmë tani? Çfarë do bëjmë? Po. Do mendoj. Unë mendoj ta ngresh dorën pak shumë lart, e ngren dot? Po,
Po pastaj. Tundek, tundek kështu. Kështu. U kujtova, u kujtova. U kujtove? Atëherë do ndajemi në përsonde me fëmijët. Patjetër, do t'i përshëndesim. Keq më vjen, un kam dëshirë të ri shumë, por minutat mbaruan këtu. Mbaruan. Prandaj do t'i përshëndesim të gjithë fëmijët. Miropafshim, fëmijë të dashur. Miropafshim. Ju kam gjan, ju kam gjan. Thank you.